Ndikimi i masave të ngrohta ajrore në vendin ton ka bërë që deri më tani të konsiderojmë një dimër vjeshtor, por nata e ndërrimit të viteve duket se do të ndërroj edhe situatën meteorologjike në vend. Vendi ynë ndodhet në ndikimin e disa masave të ngrohta ajrore dhe kjo ka bërë që gjatë këtyre ditëve të na shoqërojnë temperatura relativisht të ngrohta. Këto temperatura do të qëndrojnë të tilla për gjatë këtyre 3-4 ditëve, deri në natën e ndrimit të viteve, ku do të kemi një rënje të temperaturave. Ani Rajoni, përfaqësuese i Gjeum, thotë se temperaturat nuk do të shkojnë në minus 1 gradë Celsius. Minimalet shkojnë në vlera minus 1-0 në zonat malore, zonat e ulta shkojnë deri në 7 gradë dhe bregdeti ngelet në vlerat 9 dhe 10 grad. Po ashtu ndryshe me të njëjtën periudhë të një viti më parë, na duhet të presim edhe pak kohë për të shijuar dëborën. Nuk do të shoqërohet me rreshje dëbore, presim që të kemi, domethënë këto ditë do të vazhdojnë me alternime vranësirash dhe kthjellimesh të her pas hershme. Në zona shumë lokalisht të izoluara mund kemi rreshje të niveleve të dobta ose shumë të dobta lokale. Javët e fundit të janarit parashikohen të jenë më të ftohta, normale për stinën në të cilën ndodhemi. Presim që javën e 2 dhe të 3 të janarit të shkojmë në nivelet normale, ashtu siç duhet të jenë, pra të jetë një janar me temperatura të ftohta.